Më duket se ka një betejë mes qeverisë shqiptare dhe asaj britanike, por ajo që na habit në fakt me qasjen shqiptare është këndvështrimi i saj në lidhje me këta emigrant, kush janë, çfarë kërkojnë ata në kanalin e pasigur të Lamashit me mjete sigurisht të improvizuara. Daniel Nikola nga Diaspora për Shqipërinë e Lirë, Dega Britanike, është me ne, gjithashtu edhe mentor Kikia, nuk ka nevojë për shumë prezantime, por le ta konsiderojmë kolegë analist. Mirëmëngjes të dyve, mirëserdhët. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit. Është kënaqësi. Në fakt, unë nuk e di nëse mund ta quajm një hakmarrje, le të themi, nga ana e sekretares së brendshme britanike kundrejt vendit tonë apo kundrejt kryeministit Rama konkretisht pas përplasjeve me tonë të ashpra mes tyre. Kikia fillimisht. Nuk shikoj asnjë lloj sensi hakmarrje, vaq më shumë që po flasim për politikën britanike ku hakmarrja nuk është se njihet apo përdoret si koncept. Mendoj që jemi në kushtet kur problemi jo thjesht i klandestinëve për autoritetet britanike tashmë ka arritur në maj. Ndërkohë që Shqipërisi kërkohet që të mbaj pjesën e saj të përgjegjësisë. Pasi në rastin konkret, ndryshe nga shumë vende të tjera të Europës, të cilët në të drejtë shqetësuan ku filloi vala e madhe e vërhimit të qytetarëve sirian drejt Europës veriperëndimore, u shqetësuan sepse ishte një numër i madh njerëzish të cilët duhet të sistemoheshin, të menaxhoheshin, të integroheshin etj etj. Në rastin konkret, shqetësimi britanik nuk është thjesht për rritjen e numrit të njerëzve të cilët do kërkojnë të sistemohen me strehim, me punësim, me politika sociale etj. Por bëhet fjalë për njerëz të cilët me të mbërritur në Britani pjesa dërmuese e tyre futën direkt në botën e krimit. Pra është shumë më tepër se sa thjesht problem klandestinësh, është problem i njerëzve të rinj që integrohen direkt në botën e krimit sepse edhe kur shkojnë, shkojnë me adresë gati. Me të posaçme, me adresa të gatshme. Dhe kjo besoj që këtu nuk kemi të bëjmë me një egzagerim, por është një problem krejtësisht real. Unë kam patur raste konkrete që në shumë zona, konkretisht vetëm javën që shkoj, isha u riktheva pas gati 7-8 muajsh për të vazhduar një punë që kisha lënë në kuadër të një projekti në disa zona rurale, me disa peshkopis dhe matit, dhe pothuajse të gjithë të rinjt me cilët kisha punuar gjatë pranverës së kaluar, ishin larguar, nuk ishin më në zonat e tyre të banimit. Dhe pyetje që ngre është, çfarë mund të bëjë një 18 vjeçar pa arsimin profesional, pa profesion, pa asgjë për gjëje, në Britani, me çfarë do të jetoj, ku do të punoj, në cilin treg punë do të integrohet. Padyshim që këta të gjithë janë kontingent të gatshëm për të tërhequr nga bota e krimit. Janë të rinj të cilët shkojnë duke vënë jetën e tyre në bast për të kaluar kanalin së pari dhe pastaj tjetra është që duan të pasurohen më një herë, dhe atëherë luajnë gjithçka për gjithçka, futen në rrugët e botës së krimit. Nëse fitojnë do të thotë që pasurohen, nëse nuk fitojnë përfundojnë në përbugje kështu me radhë. Ndaj, duhet jemi realist për ta kuptuar problemin për cilën shqetësohen autoritetet britanike, sepse janë të rinj, mos harrojmë që nëse dikush futet në rrugën e krimit që në këtë moshë është një kontingent për të shëndruar një njeri të rrezikshëm, dhe këtu nuk është thjesht çështja nëse është shqiptar pasaj apo është në shtet as tjetër. E qartë, le ta bëjmë në një moment të dytë këtë analizë, në fakt qëndrojmë tek përplasja Rama Braverman, por ju zotin Nikola, çfarë do të thotë dhe sigurisht implikimet që ka për komunitetin shqiptar atje se jo të gjithë janë pjesë e Bladi Albos. E vërtet është. Unë fakt do të ndaja bisedën në dy kënde. Njëra është shqiptarët në Britani dhe si thua mbrojtja deri diku e Shqipërisë në median britanike dhe në raport me qeverinë britanike dhe e dyta është çfarë po bën shteti jon për të mbajtur këta shqiptarë që po vinë në mënyrë ilegale në Britani dhe që po shkojnë deri aty sa të rrezikojnë jetën e tyre dhe të përdorin barka për të ardhur në një vend që është vetëm 2 orë gjysmë larg Shqipërisë.
Un do thoja që Suela Braveman dhe Edi Rama zbesoj që ka hakmarje sepse do dyshoja që Braveman ka një informacion shumë të madh për kryeministrin ton, them drejtën. Britanikët janë shumë të ftohtë tek aspekti i përplasjeve politike, e shohin më shumë si punë lobingu për të arritur ato objektivat afatshkurtër apo fushatat në rang maksimumi 1-2 vjeçar, sepse ka është aq dinamike çdo gjë sa që lëviz shumë shpejt. Situata nuk është pritur shumë mirë sigurisht nga komuniteti britanik përfshirë dhe mua, sepse nga komuniteti shqiptar në Britani, sepse sigurisht janë dhënë shumë informacione të cilat një pjesë e tyre duket sigurisht na kanë profilizuar si një komsi që vetëm bëjmë keq dhe nuk i sjellim asnjë të mirë komunitetit britanik. Disa nga shifrat që janë dhënë edhe nga ministri i emigracionit Robert Jenrick, edhe nga Suela Braveman, edhe nga të tjerë, janë të fryra, pa çka se janë reale dhe nuk mund të themi që nuk ekzistojnë, ama është thënë që 80% e të ardhurve me këto varkat janë shqiptarë, kur në fakt ajo shifra sipas një fact checkeri që është që ka dalë në dje apo pardje, është vetëm 32%. Pra nga një shifër totale prej 8000, ne jemi diku te 2500 diçka e tillë, që sigurisht është një numër i madh për një në raport me numrin e popullsisë tonë, dhe kjo tregon edhe një herë në mendimin tim atë siç është përshkruar edhe në media britanike, depresionin që i ka zënë shqiptarët, sidomos të rinjt, dhe mospasjen e mundësive në shumë sfera të ndryshme, duke filluar që nga arsimi, duke vazhduar me një ekonomi normale që do i mundësonte një triu që të jetonte një jetë sa më optimale, edhe mundësitë tjera për zhvillim të mëtejshëm. Do ketë dhe një protestë të shtunën që vjen, e cila në fakt nga biseda dhe mbrëmshme me organizatorët është rënë dhe akordeve me policinë, se ku të zhvillohet dhe është pikërisht në këtë figurën që duket tani në ekran, të kura kryesore e Londrës, të Big Ben-i. Do jetë një banner goxha i madh për 12 metrash, edhe tani po punohet brenda komunitetit që të kemi një përfaqësim sa më të mirë, që të japim një imazh që është shumë ndryshe nga ai që është pasqyruar, por në fakt duhet jemi shumë real në mendimin tim që kjo është një diçka që nuk është se spritej, po ta shohim me racionalitet, sepse nga Shqipëria e dim që ka shumë të rinj që po ikin dhe kanë ardhur në Britani të paktën prej vitesh. Për këtë në mendimin tim nuk është bërë asë një gjë, nuk është marrë një politikë konkrete përvec se disa komenteve që nuk janë asë pak pozitive në gjykimin tim, që i shtynë edhe më tej të rinjë të televizin edhe të ndjen jo të mirë pritur dhe më vëndin e tyre. Dhe për dhe një shëmbull të kësajt fundit, po? Do përmëndja atë deklaratën e fundit ku mjekve nuk do jeve diploma në dy vitet e para pas diplomimit. Dhe më thënë është një për momentin fatkeqësisht 10 për mjekët, 3 për infermierët, është më dramatike deklarata. Atëherë jetojmë në një shoqëri që nuk po bëhemi karizmatik dhe tërheqës për këta të rinj që të qëndrojnë në vendin ton, por po i kërcënojmë, dhe në momentin që është kërcënimi, atëherë sigurisht është si ajo molla e ndaluar ku ne do bëjmë të kundërtën, pra do mundojmë të gjejmë mënyra të tjera që të largohemi. Absolutisht. Po ndërkohë zoti Kikea, ju folët për këta të rinj që çuditërisht janë të prirur drejt kriminalitetit, a mos po e shohim pak gabim, mos nuk e kanë fajin të rinj, një 17 vjeçar, 18 vjeçar, nuk e di çfarë është krim, besoj ligjërisht ende nuk e ka qartë se çfarë është e mirë dhe e keqja, por kemi të bëjmë një shoqëri dhe një republikë që me sa duket ju ofron atyre një të përditshme dhe opsioni një të ardhme që është më të mërshme se burgjet e Anglisë? Unë duat, nëse është kuptuar pikërisht kështu, dua ta rithem që këta të rinjë që nisen nga Shqipëria nuk janë kriminelli. Ta janë thjesht të rinjë të cilët me ziq presin të mbarojnë maturën dhe në kushtet kur në vendbanimet e tyre, kryesisht në zonat rurale, nuk gjejnë mundësi të tjera për të jetuar, atëherë i drejtohen rrugës më të thjeshtë të emigrimit, por duke qenë se ata janë pa arsim, pa profesion dhe pa formimet e tjera, më e shpejta, më e thjeshtë dhe më mundshme është që ata të tërhiqen nga bota e zeze krimit për të bërë para. Pra nuk është se nisen me koshiencën e tyre që janë njerëz të qi, padyshim janë fëmijë të cilët duan të punojnë, kanë ëndra të tyre, por e kanë vështirë, gati të pamundur të realizojnë në Shqipëri, atëherë nisen
drejt Britanisë. Tu duhet sqaruar një gjë. Pse Britania është tashmë është toka re e premtuar e shqiptarëve. Prej vitesh Gjermania është duke tërhequr me qetësi dhe në heshtje shtresën e mesme, duke tërhequr profesionistët përmes kontratave të rregullta, duke qenë se i ofron punë dhe tërheq njerëzit të cilët kanë formim, kanë profesione dhe e dëshmojnë të edhe me CV-në e tyre. Ndërsa drejt Britanisë nisën kryesisht të rinjtë, të cilët nuk kanë mundur dhe nuk presin të formohen profesionalisht për shkuar dhe për të përshtatur me tregun e punës. Por ndërsa në Gjermani nuk ka zhurmë për ata që ikin, sepse autoritetet vendase thjesht janë të kënaqur që po tërheqin profesionistët duke ushtruar. Janë 1 milion e ca vende punë mangut. Sepse kërkohen njerëz në punë, në Britani bëhet zhurmë sepse njerëzit që shkojnë nga Shqipëria nuk janë profesionistë dhe janë kryesisht të rinj të cilët janë një pre shumë e lehtë për tregun e zi të krimit, të botës e krimit, kryesisht të drogës. Jo më kot tashmë në Shqipëri mbërrin rregullisht lajmet për shqiptarë të cilët sapo shkojnë apo arrestohen për atë biznesin të njohur tashmë si shtëpi e barit, ndërkohë që në Gjermani ne flasim për mjek të cilët shkojnë punojnë nëpër spitale, infermier, inxhinier IT e tjerë e tjerë. Pra këta janë dy vendet që ku është destinacioni i shqiptarëve dhe ndryshimi është shumë i dukshëm mes Gjermanisë dhe Britanisë së Madhe. Se përse ikin, tashmë kjo nuk ka nevojë për shumë komente. Shtresa mesme ikën nga Shqipëria, sepse kërkon një vend më të mirë për të jetuar. Ata nuk ikin thjesht për bukën e gojës, sepse në Shqipëri janë të punësuar, por ikin sepse kërkon një mjedis më të mirë për të jetuar, kërkojnë qytete që t'jenë me qytete dhe jo thjesht fjetore të mbushura me konvikte, kërkojnë një jetë më të mirë për fëmijët, kërkojnë shërbime arsimore shëndetësore. Çik sigurinë qoftë. Edhe kjo nëse duhet dhe herë. Ndërkohë, të rinjt janë tërsisht në kushtet e dëshpërimit dhe janë të fiksuar, unë kam parë reportazhe televizive të organizuara nga kanalet të ndryshme këtu në Shqipëri, të cilët të intervjistojnë deri dhe të fëmijë në nivelin e shkollës 9-vjeçare, të cilët thonë që mezi pres të rritëm dhe unë që tiki dhe unë, por është thyer një lloj patologjie që sapo të mbaroj të paktën arsimin e mesëm të largohen, por pa ditur se ku do të shkoj, pa ditur se çfarë do të bëjnë. E qartë do të ikë kjo. Po. Megjithatë pritet të nënshkruhet një marrëveshje në javët e ardhshme mes Britanisë së Madhe dhe Francës. Çfarë nuk kupton kjo marrëveshje për të rinjtë shqiptarë që marrin rrugën drejt Britanisë, por edhe për shqiptarët që janë të vendosur aktualisht në Britani? Tani duhet të kuptojmë një gjë, nuk duhet të gjykojmë vendet e tjera pse nuk na pranojnë neve. Britania ka të gjithë drejtën e saj të mbrohet nga vala e klandestinëve, qofshin këta më paqësorët në botë. Çështja është, zoti Kikia, nuk kemi në fakt merakun këtë. Çështja është, a do mundet që ta detyroj, le themi politika e huaj, politike shqiptare të pranoj dështimin e vetë të jashtëzakonshëm, se nëse shohim gjithë eksponentët e qeverisë dhe majorancës aktuale, na thonë që emigrimi nuk ka asgjë të keqe, na thonë që është thjesht kuadri i lëvizjes lirë, nuk ka një projekt shpopullimi, nuk po ndodh tragjedia në përfshatra dhe zona rurale, shërbimet nuk mungojnë asnjë cep Shqipërisë, më kupton? A do arrim të pikë? Nëse mendojmë kështu, kemi gabuar adresë, pasi qeveritë, politikën tonë, nuk duhet ta vetëdijsojnë apo ta bindin francezët, anglezët e kush me radhë, duhet ta bindim ne. Që Shqipëria po bashkëtiset, këtu nuk ka nevojë të na e thonë të tjerë. Jo, flasë që a thonë majoranca, që a thotë pushteti. Pushteti përpiqet, qeveria përpiqet ta thotë, ta pohoj këtë si një gjë normale, sepse në fund fundit ka Gjermanë që punojnë në Francë, gjysma e Belgëve punojnë në Hollandë, si ata që vinë nga Durrës në Tiranë dhe në mbrëmje kthehen në shtëpi. Me që jemi të Durrësi, zoti Kikia, t'ju qeras me një foto edhe ju dhe zotin Nikola, vjen nga një shkollë e spitalës, është e ditës së djeshme kjo foto, këndi klasës, orari të dalluarit dhe objektivat. Të ikim të gjithë në Angli. Nuk është fotomontazh fatkesisht. Pikërisht, pra kjo ishte ajo që unë thashë dhe kam hasur edhe në shumë reportajet që thonë kjo tendenca e të ikurit në Angli, sepse
Tashmë janë të koshqent që të shkosh në Gjermani do thotë duhet kesh profesion. Dhe askush nuk synon të shkojë në Gjermani me duar në xhepa. Ndërkohë, të ikurit në Angli është ndërruar në një rrugë zgjidhje për të rinj, për adoleshentët që synojnë të bëjnë para sa më shpejt, synojnë të pavarësohen nga familjet e tyre për mënyrën e jetesës dhe ta nuk mund të përshtaten në Gjermani, ta nuk mund të shkojnë në Gjermani sepse e dinë që në Gjermani kërkohet profesioni. Ndërkohë bien prej e këtyre kanaleve të botës krimit që fillojnë dhe i organizojnë udhëtimet e tyre që nga Shqipëria deri në Francë, nga Franca kalojnë kanalin, pastaj në fundëm direk në Britani. Pra, pa paraqyer pra që këta janë kriminal, por do thash edhe një herë që janë fijet e krimit të organizuar, të cilët i tërheqin këta të rinj dhe gjithë ky mjedisi informativ që nëse shkon në Angli, bën para shpejt, shkon me gomonë dhe kthehesh me makinë të shtrenjtë, kjo shërben edhe si një lloj karremi për këta të rinj që të transpirojnë kaq shpejt. Absolutisht, Daniel? Atëherë, duke filluar, po të shohësh termin refugjat, ajo ka të bëjë me apo përkthehet në probleme të racës apo të etnisë në vend origjinës, të fesë, probleme politike, nacionalitetin e tjerë tjerë. Dhe ta mendosh që Shqipëria në vitin 2022, apo episodi tjetër para këtyre 5 viteve të fundit që kanë ndodhur këtë gjë është mbase në vitet 1999 apo në fillim viteve 2000, prapë mbas 20 vitesh kthehemi në një situatë ku të rinjt që nuk kanë asnjë faj as për çka kanë ndodhur në Shqipëri para viteve 90, as për këtë tranzicionin 30 vjeçar, u duhet që mbase edhe pa një informacion të duhur, u duhet që të lëvizin në një vend tjetër. Unë atë që do thoja është që kjo shprehia apo kjo fushata, se unë jam i sigurt që ky është thjesht një spin politik edhe përpiqet që deri për zgjedhjet ti shërbehet çdo kujt nga pushteti, kushdo që të jetë. Kjo ideja që të hikësh apo të emigrosh nuk është diçka që mund ta ndalojmë apo nuk është një diçka që nuk e dëmton vendin ton. Për mendimin tim është thjesht, siç e thash më herët, spin që simpatizantëve të një force ti rrënjoset në tru dhe për zgjedhje ta kenë ata si një diçka ekstra për ta thënë tek ata njerëzit që duan të bindin. E dyta është që a do ta pranoj kur po flasim për Francën dhe Britaninë për marrëveshjen, a do ketë një ndryshim po themi në politikën shqiptare. Unë mendoj që nuk do ketë një ndryshim në radhë parë sepse Britania dhe Franca kanë vite që bëjnë marrëveshje me njëra tjetrën dhe në fakt në publikun britanik kjo perceptohet thjesht si dërgimi një shumë më të madhe financiare në krahun e Francës apo në Bashkimin Evropian, që në fakt nuk pëlqejet shumë nga qytetarët apo nga percepcioni i qytetarëve në Britani. Dhe më fal gjon. Po tjetër. Po. Ah, dakord, nga që më ka ngelur kamera ime. Okej, pra në qytetarët në Britaninë shoqëri perceptohet që ne po dërgojmë prap lek në Britaninë në komunitetin europian. Dhe kjo është një diçka që e funizon dhe më shumë këtë ndjesinë jo fort pozitive, sentimentin jo pozitiv ndaj emigrantëve. Me sa di unë, pastaj në aspektin e Shqipërisë dhe Britaninë, marrëdhënie dy palëshe, përveç një nisme që është parë kohët e fundit nga ambasadori britanik në Shqipëri me financimin e disa projekteve në Kukës, etj. Nga shteti shqiptar, unë realisht nuk shoh se shoh një politik, sikur një politik tjetë, që tenton që në fillim ta parandaloj këtë fenomen, dhe e dyta të kthej një pjesë të tyre dhe të rehabilitoj, dhe e treta që të lidhet me atë trurin që ne diskutojmë shumë shpesh në diasporë, qoftë me organizata të ndryshme diasporës që janë të pakapur apo që kanë një lloj aseti për t'i ofruar vendit tonë. E qartë. Kështu që po. Po Daniel. Jo, kështu që do thoja që nuk ne duhet ta shohim për mendimin tim problemin brenda, ne sigurisht si komunitet në asaj. Brenda s'kemi probleme, lutem. Atëherë, nuk lejohet kemi probleme këtu brenda. Ne fokusohemi tek jashtë. Ne si e ka fajin Anglia. Sigurisht, ne fokusohemi gjithmonë tek ne po zhvillojmë një numër organizatash më saktë, edhe të paregjistruar në mënyrë informale
të lidhjes të trinjve apo të trurit shqiptar në perëndim, thjesht me qëllimin që apo më fal në Angli, thjesht me qëllimin që të jemi sa më të lidhur me njëri tjetrin dhe ta përdorim këtë gjë qoftë për të lobuar në Britani për më shumë të drejta, për fushata të ndryshme, për çado që të jetë, po dhe në një moment shumica e këtyre ka shumë dëshirë që të investojë apo të influencojë apo të bëhet pjesë e vendimarrjes apo e një ndryshimi potencial në Shqipëri. Por edhe kjo është diçka që për mendimin tim nuk inkurajohet tek ne, si thua. Nuk do të funksionojë mjaftueshëm. Megjithatë, doja të ndalesha pak zoti Kikia, duket se këtë javë do të kemi një vizitë të sekretares së brendshme britanike në Tiranë. Pritet të zbus disi reagimin ose zemërimin e shqiptarëve pas reagimeve të shumta që kemi parë në rrjetet sociale dhe jo vetëm në fakt këtë ditë. Ta një ke punë e zemërimi dhe për reagimin, unë është një lojë folklori patriotik, i cili mjafton të ngacmohet disi, dhe atëhere ngacmon edhe atë ndjesin nga dhe të shqiptarve. Unë mendoj që më shumë se për patriotizm, shqiptare sot ka nevojë për një qeverisje të mirë dhe të drejtë. Problemi nuk qëndron që britanikët po reagojnë dhe duan të ndërpresin të vale me grimi. Jam dhe akord me atë që tha kolegu nga Londra, që këto nuk janë refugjat, sepse edhe gjë shpesh për dërimin e termit refugjat. Refugjat janë njerëz që ikin nga vatrat e luftrave. Ta që ikin nga Shqipëria janë thjesht emigrant klandestin që ikin sepse nuk munden, nuk kanë mundësi apo nuk duan të jetojnë në vendin e tyre. Dhe për këtë arsye, nëse ka një kosto që ta shkaktojnë në një vend tjetër, absolutisht vendi tjetër nuk ka asë një lloj detyrimi për të mbajtur këtë kosto, asë detyrim njerëzor si që mund të ishte në rastin e mikpritjes së refugjatëve që vinin nga Siria kur vendi ishte në atë luftën e të mbershme civile. Pra këtu duhet jemi të qartë ne, nuk janë duke na rënë me qafë të tjerët, përkundrazi, qoftë edhe sikur 5 njerëz të inkriminuar të ketë në ato varka, jemi ne që po u bie me qafë të tjerëve. E qartë. Nëse ka një problem mes nesh, duhet ta zgjidhim ne këtu. Dhe ardhja e sekretares britanike, padyshim që është një përpjekje për ta frenuar këtë val emigrimi. Dhe nëse Shqipëria thotë që nuk është çështja jon, padyshim që po është edhe çështja jon, sepse këta të rinj ka ca rregulla, qoftë edhe në pikat tona kufitare kur një i ri, një adoleshent 17-18 vjeç, niset për të shkuar diku, kërkon ca garancira, edhe pse heqja e vizave ka ofruar lirinë e lëvizjes. Sa për çështjen e ngacmimit të reagimit publik etj., u mendoj që këto janë sërish produkte të politikës, të qeverisë, të cilët në pamundësi për të patur një përgjigje tjetër për situatën, nxisin reagime. Atë që quhet, jo, nxisin reagime të dhëtare për të thënë që ne jemi shqiptarët, pa ato nuk na duan, dhe kaq mjafton që njerëzit të duke e afatëruar Britanisë, si dështimit politikave. Duke e afatëruar Britanisë, apo duke u përpjekur që të marrin mbështetjen e qytetarëve të tjerë përmes nocioneve apo shprehjeve me ngarkesë nacionaliste. Dhe, është ajo streha e fundit, si i thonë asaj shprehjes, për të gjetur mbështetje tek nacionalizmi, po unë mendoj që nuk është kjo vendi, nuk është kjo arsyeja dhe nuk është në mënyrë absolute ky shkaku. Askush nuk na ka inat pse jemi shqiptar. Absolutisht. Zoti Kikia, Nikola, ju falenderojmë. Kënaqësi t'ju kishim këtu në fshehto. Faleminderit juve, ditë të mbarë. Përshëndesim miq tan, tani do të kalojmë në një shkëputje të vogël fare publicitare. Ola, faleminderit. Kënaqësi.